Gjergj Luci, mbreti I peshkut, sapo I shkreu I FBI-s me gonë nga lifiku motorin hajdutit Edi Ramën dhe I këputi fitilin e politikës së jashtme diplomatës Yuri Kim, të mos ndez asnjë dritë të brendshme kanioneve të shkresave me rëshirë, të trëmbë dhe pasardhësin, u kujdes dhe ndezi dy qirin, këtej ku maskaret bien si heronj. Gjergji, si I hetuar nga FBI, në ditën më të zezë të Saliberishës, ku po e qajnë të gjithë mafiozët, e vë dorën në plagë, e ndez qirin në përvarkat e luftës, edhe po jetë ynë kombëtar Gjergj Fishta, kur Shqipëria plaçkitej si sot, I ndez të një qiri prej dyllit zotit të vetë, e një qiri prej dhjami djallit huaj, që të mos e zëmëronte më shumë. Zotit të vetë, bablokut, I vurit të koka qirin prej dyllit, deklaratën bombë se Edi Rama në shërbim të planit të Aleksandr Vučić për krijimin e Open Balkan dhe zbatimin e marrëveshjeve politike në praktik për lëvizjen e mallrave, nuk është ai që njohin shqiptarët. Ania e tij, më e madhja në Europë, e prodhuar në Norvegji, është akullthyese dhe quhet Open Balkan. Aty u frymzuan Rama dhe Vučić për Open Balkanin e tyre. Aty shpresonin se akujt me Amerikën do I thyen të Gjergji dhe investitorët strategjik. Prandaj nuk kishte si mos të ndiste një qiri edhe djallit të vet. Ambasadores Yuri Kim, që të mos e zbraz gjithë thesin e të këshijave, se do bëjë nam I zi. I mbushi ekranet dhe portalet e mafjes me mesazhe, se flota detare e Gjergjit është biznes gjigant e mushkriti ka aq të shëndetshme, sa nuk e zë Covidi altin dumanit. Pasi dihet, edhe ambasadorja Yuri Kim u ka hipur anijeve që kapin peshk me detra dhe oqeane, edhe me fitil të lagur, edhe alla franga, pa rroba peshkatari. Njomur apo qullur, liria nuk ka limite. Sa herë doktrina vishet me dok kinez, sa herë kinezërit shiten në pazarin e fshatit si energji kinetike, na dalin investitor strategjik, monark të markave të mafjes, e pranë zjarrit të reflekseve, na ndezin ca qirin. Djegësat e lalierit, deltinat katërkëndshe të pablokut, të nxehura shumë pas djegjes së Saliberishës, kanë shprishur fijet e ngacmimeve seriale. Hajdutët serial po bëhen përrall. Me rezistenca të oksiduara, në Belan që I ka zënë pasi iku Berisha, tre klanet mafioze kanë rënë në qetësi për I varri, ndajnë zorën sheikun Gjergj Luci, ditën që ra Saliu, të ndez një qiri për Edi Ramën dhe një qiri për Yuri Kim.